procedurën pak më vonë, por kërkon një ndërhyrje Marsiti për të sqaruar procedurën më pas jeni mes kuventit dhe SPAK. Që argumentet që tha jeni që ndrojnë dhe fakti që për persona të tjerë është ndjekur ecuria e tyre, domethënë ku do shkojnë, janë ndjekur udhëtimet ose janë vëzhguar po pozicionet e tyre dhe lëvizjet. Në këtë rast nuk ka ndodhur kjo gjë. Por undi them këtë, që konkretisht çdo njeri kur ka një përballje me një proces gjyqësor ka dhe një bindje të brendshme, është e fajshëm ose jo. Dhe në vërsit veprimeve të veta tregon mënyrën e konfrontimit me ligjin. Në këtë rast, nëse zotëria janë fjalë, pra zotja Metaj, do të ishte i pafajshëm dhe siç do të pretendonte ai që këto akuza janë ngritur në mënyrë arbitrare, do shpallej martir. Dhe ky do ishte një ndër që mund t'i bëj kujdo personazhi publik ose figurë publike që ngrihen akuzat pa baza, sepse mjafton me një oratori të njeriu me intelekt normal dhe me një avokat të mirë, shpallesh i pafajshëm. Ndërkohë fakti që ai ikën nuk përballet me procesin, ngrihet pyetja që ky zotëria me të njëjtën përgjegjshmëri e ushtronte edhe legitimitetin kur ishte ministër, siç e ushtron sot pozitën përballë ligjit. Pra fakti që ai neglizhon përballet me ligjin tregon edhe mënyrën e percepcionin që ai ka në zbatimin e tij. E para. E dyta, po të vëmë re. Duan të më shohin në burg, thanë ndër të tjera në postimin në Facebook. Po, që... po të ishte atë po them, po të ishte ashtu dhe nëse akuzat nuk do të ishte e bazuar në fakte dhe në prova, atëherë do shpallin martir, do kishte më thjesht, kishte nevojë tikte. Mjafton përballje, do dilin që akuzat nuk janë të mbështetura, nuk do vërtetohej fajësia e tij, sepse nuk do përcaktohesh në elementet e veprës penale që janë ato ana objektive, ana subjektive etj. Dhe do dilte i pafajshëm, do kishte shumë më thjesht. Ama fakti që ikën e bën që lindin dyshimet arsyeshme që ky person është i fajshëm dhe lind bindja në opinionin publik që ky e bën këtë thjesht për të bërë shantazh në mënyrë që dali pa fajshëm. Po di vëmre dhe komunikimet publike të avokatëve të vet, nuk është argument juridik thuash që ose ky revolucion do duhet të përfundojë ose do të bjerë ku ka mbretit. Po. Çfarë kuptimi ka kjo? Ëng në varësi të kodit penal ose kodit procedurës penale. Kjo është poezi, po nuk është argument juridik. Fakti i dytë, për çfarë si mund të jetë më e rëndësishme një vizitë tek vajza se sa përballet timi në proces penal, sepse shiko, në rastet kur ushtrohen kështu lloj funksionesh dhe këto lloj detyrash, çdo personazh ka një përgjegjësi dyfish më të lartë. Pse? Sepse një ka në raport me organet e drejtësisë dhe me ligjin dhe një me opinionin publik dhe me shtetasin e Republikës së Shqipërisë. Ai ka ushtruar detyra që ka detyrim moral ndaj gjithë shtetasve mbi mënyrën se si kanë funksionuar këto institucione kur ai ka drejtuar. Pra për shkak të këtyre dy detyrimeve, që njëri është moral dhe njëri është ligjor, nuk duhet bënte këtë veprim. Fakti që kanë ndjekur këtë lloj rruge tregon pa përgjegjshmërinë e vet dhe mos respektimin e tij ndaj ligjit. Nuk është respektim ndaj ligjit. Për më tepër, që ai ka qenë dhe një nga aktorët dhe një nga pjesëtarët e mazhrancës se ka votuar reformën për drejtësi. Ai ka votuar krimin këtyre institucioneve. Si mund shpreh sot ai që unë nuk kam besim për një gjë që ka dhënë vullnetin e vet që ka besim? Se po të ishte kundërta atij nëse votonte.